I vdekuri musliman respektohet, nderohet me disa rite të veçanta, të caktuara nga Allahu I lartësuar dhe të transmetuara nga I dërguari ynë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Të më këto rite fillojnë me larë, ka dhe ca gjëra tjera, por ne po përmendim gjërat më kryesore. Larja e kufomës të vdekurit lahet si pas regullave të sjaruara, të cilët i ka sjaruar I dërguar I Zotit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, e lajnë të afërmit të vdekurit, kuptohet, sepse ata I mbulojnë edhe ndonjë tmejet, ndonjë mangësi që mund vërejnë, kanë dhemshuri dhe keqardhje më shumë për të. Pastaj qefinoset me qefine të bardha, kështu është rregulli, të qefinoset, fjala kuptohet, në fjalë qefinoset me copa të bardha, të cilat përfshijnë gjithë trupin, mbështillet me to I vdekurit. Për burrin tri copë, e njëjta gjë është edhe për gruan, por mund të shtohet diçka për gruan në mënyrë që mos duket forma e trupit saj. Pastaj pas qefinosjes së të vdekurit do të përcillet xhenazja në një vend ku falet namazi I xhenazës, ku kryhet riti I faljes, domethënë I lutjes për të vdekurin. Namazi I xhenazës mund të falet në xhami, por mund të falet edhe jashtë xhamisë. Ndonse më mirë është të falet në një vend jashtë xhamisë, jashtë varrezave, në dhe jashtë xhamisë më mirë. Por lejohet falet e brenda xhamisë sepse ka ndodhur që I dërguari Allahut Muhammedi (r.a.) të ketë falur namazin e xhenazës edhe brenda në xhami sikurse tregohet në një hadith të saktë. Atëherë pra është falja e namazit të xhenazës, përcjellja e të vdekurit deri në varreza, përcjellet me respekt, me nderim, pa zëra, pa klithma, pa britma, e përcjellin burrat. Nuk pëlqejhet që ta përcjellin gratë, kjo është rregulli islam, kështu e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala se gratë dhe për nga natyra janë të dobta, domethënë. Po nëse, më fal se ju ndërpres, po nëse gratë nuk mund të qellojnë që janë gratë forta dhe nuk qajnë për shembull ose nuk klithin më sakt. A mund të tolerohet në të pikë? Nuk pëlqejhet që gratë marrin pjesë në fal jo në fal namaz xhenaz, mund ta falin namaz xhenaz, por në përcjelljen e të vdekurit deri në varreza. Nuk pëlqejhet diçka aty. Nuk ka ndalim të rrept, por nuk pëlqejhet. Po. Po, se kështu kuptohet nga hadithi dërguar ton Muhamedi (r.a.). Ndaj dhe e domethën muslimanët në vendin ton, kështu e kanë, pavarësisht se gjërat këtë në disa vise, në disa vende, kam filluar të ndryshojmë në fjasë si pasoj e mos njohje së regullat dhe riteve të islamit, por nëse do të kemi parasysh, do më thënë, xhenazja këshu ka qenë në vendin tonë, burrat ishin ata cilët për cilin xhenazën dhe në vareza, kuptohet hapet varri në vareza, muslimanët duhet kënë varez të veçant, veçaz komuniteteve të tjera fetare, do më dhe hapet varri I mirë, I gjerë, varroset muslimani në tokë, është detyrë që të varroset në tokë, sepse ka dhe diskutime tani me mënyrën e varrosjes se ku, se si do të varroset, faktikisht varrimi duhet bëhet brenda në tokë, Allahu na ka kryer prej dherën dhe do të kthehemi dhe prej ti do të dalim për sëri, si kurse ka sjaruar, ka përmendur Allahu I lartësuar në Kur'an. Normale, edhe varrimi ka disa rregulla, ka disa norma, nuk është vendi këtu për të sqaruar ato më hollësisht me fjalë, po domethënë I përmenda në vija të përgjithshme këto gjëra. Siç u tha atëherë, njëri nga ritet është dhe falja e namazit të xhenazës, e cila është një nga ritet kryesore.